Gazetari Artan Hoxha ka dalur nga Prokuroria e Krimeve të Rënda pasi u pyet për 3 orë. Hoxha u shoqërua në Prokurori për nxjerrje të sekretit hetimor. Pas daljes nga Prokuroria, Hoxha deklaroi se informacioni që kishte dhënë ishte i vërtet. Gazetari deklaroi se Prokuroria i kishte konfiskuar telefonat. Prokuroria ka nisur një hetim në lidhje me në vazhdimësi të vimësi të hetimit që ka patur sot gjatë ditës për ngjarjen me avionin në ishëm të Durrësit. Debati ka qenë për pjesën që të paktën siç më komunikuan që unë kam thënë një të vërtetë e cila sipas tyre është aq e vërtetë sa nuk duhet të ishte publikuar. Pastaj gjithë pjesa tjetër ka qenë në procedurë hetimore. Unë e mirë kuptoj situatën e tyre, kam një deklarime për ballë dy hetuese. Kam një vendim tut sekuestrimi telefona, kështu që me këtë rast dhe prandaj ndalova. Unë jam e parimin që ne raportojmë lajme, nuk bëjmë lajme vet. Më vjen keq që sot janë bërë un lajmi, po pa dëshirën time. Pra unë kam dhënë një informacion të vërtet. Dhe prokuroria kam ngul që ai informacion është shumë i vërtet, por nuk duhet të ishte publikuar sipas atyre. Dhe unë kam këmgullur që sa herë që është një informacion i vërtet, i cili ka interes dhe përbën interes të veçantë për publikun, duhet publikuar aq më tepër kur kemi të bëjmë me situata kriminale. Dhe bëhet fjalë me informacion që unë kam këmgullur që në orët e pasdites në transmetimin direkt në News 24, kam dhe një version që kemi të bëjmë me një tentativë të pasë të trafiku ndërkombëtar të lëndëve narkotike, gjithë të cilën kam vazhduar ta mbështes edhe në mbrëmje tek emisioni Opinion. Prokurorët dyshojnë se nivellet e larta të policisë donin që me anë të nxjerrjes së këtij lajmi të çonin sinjal trafikantave të merrnin masa. Gazetari Artan Hoxha ka dalë nga prokuroria në orën 2:30 pas më shumë se 3 orë marrjeje në pyetje. Prokurori Kulluri ka këmbgulur të marrë vesh se kush e ka informacionin për nxjerrjen e sekretit hetimor, duke dyshuar se kjo është bërë në mënyrë që të paralajmërohen trafikantët shqiptar që kishte tradhtuar italiani. Lajmi se piloti kishte pranuar se do të ngarkonte 200 kg kanabis, se ai më në fund ishte dorëzuar dhe u kishte treguar prokurorëve të vërtetën, pra që nuk ishte përfunduar gabimisht në Shqipëri, por kishte ardhur për të parë vendin, për të bërë provën për të ulur në pistën e hapur buz gryk derdhjes së lumit ishëm dhe do të kthehej pas 2 muajsh përbën sipas prokurorëve një thyrje të rënd të sekretit hetimor.